jepet me qera një objekt me sipërfaqe 6000 metër katror. Sipërfaqe ndërtimi 1500 metër katror. Dyqane ose magazina 32 copë me sipërfaqe nga 20 metër katror secila. Për hollësi të mëtejshme mund të kontaktoni në celular 067-31-20-397 ose 0030-698-25-61-510. Si dhe në adresën e-mailit sametmuqaj@hotmail.com. Adresa, Autostrada Shkodër-Lejsh, kilometri 6, rruga kryesore. Ju mirëpresim.